Për shëndetje miq, jemi rikthyer në episodin e radhës të Futboom Dhe ky, për fatë të keq, është episodi i fundit i Futboom Në këtë kanal, e di që nështë u kom pak clickbait titulli mirë po më shdosht me bo Kur e kam njësë këtë seri të Futboom, nuk ma kam morë menja që kam me performu ka qmirë <laughs> Edhe juve pju pëlqen, shpesh e e keni për komente Pse s'ku mbo futbum që një ko që kam e s'qaru për pak Kum vendos që kët kanal me lan, domethën vetëm për video që ka bëjm lidhje me game bla bla bla. Kurse kët kanal Foot që ka me lan poshtë në description, edhe më siguri ka me dal studi ku shkoni futja subscribe Foot aty kena me fol vetëm për futboll. Kam u mundu çdo javë tonë me çit kanë video, çu shegena çit këtu. Edhe ai kanal kam u kam posaçërisht i specializuar vetëm për mendimet më profesionale të futbollit. Edhe gjithmonë të sakta. <laughs> po Për të ona, pse nuk u bë Foot Boom është që nuk ku në këshur futbol edhe së këmë dështë me bëha një episod tu mësë di që ka me fol andaj nuk unë bëha hiq besoj që kemi me qenë ma konstant ma të shëndrushëm edhe kemi me bëngë episode gjithdo javë Te kanali rinë normalisht për ndryshe që ka ndodhë në botën e futbolit është janari kjo do të të që me katë të dimrorë është e hapur disa nga transferimet që javë lenë mi e pari Gjadon Sancho është rikë me huazim në Dortmund unë besoj që kjo transfer ka mu shëndru shumë shpejt në të përhershëm Gjadon Sancho e ka ngri kryt nuk bodon me me falë ten hag polemikat mi distyne që shpo shqiet kanë me mbet ashtu si janë nuk ka me falë as një njën United. Nëse performon mirë Dortmund, apet e shon një arsyetim të Sancho. Për një lojtari aq premtues që ka qenë në Dortmund, edhe në kohën kur u transferu në United, që ka tregu shenja të një lojtari të mirë, po asnjëherë nuk ka arrit me mbajt me gjet formën që ka pas dikur. Një tjetër rikthim tash nga Gjermania në Angli është Timo Werner. Shoncin e parë ka humb në video të prezantimit të Tottenhamit si lojtari i ri. Edhe Timo Werner ka më qenë interesant. Gjithashtu Ballkani ka disa ndryshime deri më tash. Një nga ata ka qen largimi i Arbonait, sincerisht zhgënjimi më i madh në futbollin kosovar për mendimin tim. Ku flit shumë më shumë për ti, ndoshta edhe Ilir Doha s'e ka inkuadru, ose e ka pau që thjesht nuk po ngjeshë të mirë me ekipin, edhe për atë arsye se ka startu edhe e ka lënë me dalë domethën prej Ballkanit. Deri tash zhvillova qendrim Zyba, faktë me sa di nuk ka ndryshim. Shpresojmë që kanë me mbet edhe në janar. Por janë pozitive për KF Ballkanin edhe për krijit futbollin kosovar është lindon emerllahu. Është rikthyer në stërvitje. Lojtari më i shtrejt i Superligës së Kosovës është rikthyer në stërvitje pas lëndimit tepër për rëndë që e ka pas. I urojmë shërim sa më të shpejtë dhe inshallah rikthehet. Paktën në një sezon mbetet me me Ballkanin, besoj që është ndër dër lojtarët më cilësorë dhe mund do të merrit shumë standardin e Ballkanit. Ëndimi i ndimit diskutueshëm që e kam është lojtari si Armonaj, meriton Korenica tash së fundi, sapo arrin në një, një nivel performancës, më njerë synojnë me jashtë. E di pse shumë njerëz mundën me çuj këto si si seni mirë, me tregu edhe në liga të tjera, Superliga Kosovës ka lojtar cilësor edhe mundën me performu edhe në liga më të larta. Mirë po, ndoshta për Albion Ramani që është një ndër rastet e rrolla, ndoshta jo as rrolla, ka në fakt edhe plot të që arrin mja dalë edhe jashtë shumë prej tyre dalin shumë herët nga ekipi edhe thejën sërish Superlig të mos pas sukses ose thjesht akoma nuk janë pjek komplet. Unë e di që një arsye është parja, edhe i kuptoj plotësisht lojtar pse dalin se ju ofrohet një shumë e madhe, është e drejtë aty në ta zom nëse në Ballkan kishin ne Albion Ramani, Meriton Korenica, unë besoj që në konferencë ndoshta ata kishin shumë të performuar edhe me dal i grupov. Nuk ka vetëm që janë fancy Ballkanit, të paktën një ekip Superligës Kosovës me çu deri në në raundet më të larta të konferencës një gare europiane. Besoj që edhe kjo kish me qenë një prezatim shumë i mirë për lojtartë për mes ekipit Kosovës për me të që kanë cilësi. E jo vëtëm si individu individ më mirë për shtohet atë një lojtar ndoshta me një ekip ta themi më dopt që kanë kimi mes vetes se sa një ekip komplet nonën tjetër të botës cilësohet transfer mark cili lojtar më shtrat që janë më të mirë un besoj që kimia është ndoshta më e rëndësishme për një ekip sesa veç disa lojtar këto më shumë ta tregon Paris Saint-Germain kur i ka pasur trishën më të mirë në botë Neymar Mbappe Messi dhe s'ka mbosen çysh është e drejta lojtarëve me dal ku ti ofrohet paga më e madhe ose për çfarë do arsye un nuk jam kërkushim i thon mos del po kisha dëshëruar spa herë me pa një ekipë për shembull Ballkani me shumë më mat lojtar si Dellova, Çndrim Zyba, shpresojmë edhe ardhe treja pak dën vitin tjetër në konferencë me shumë më dal pe group of. Tjetër mënyrë e mirë për me këtë futbollin është përmes një El Clasico, edhe çfarë El Clasico përmes një finale të Superkupës së Spanjës. Para se me dal finale më duhet me fol për semifinalen Atletico Real Madrid. Ajo është një klasike e futbollit. 5 metra e ka fituar Real Madrid edhe Brahim Diaz i ka tregu Oblak sepse nuk je më Gol shumë i mirë Brahim Diaz ndeshje me të vërtet interesante, ka pas gjithçka që kanë fans dëshirojnë me pa po me një lojë të futbollit. Mirë po Reali ka dalë në krye, edhe Real Madridi hak mirë kundër Barcelonës me një rezultat 4-1. Ku vini Junior arin me një hetrik, një, një, një performancë që ndoshta prej kohës Ronaldo dhe Messi nuk u bën në El Clasico. Shumë njerëz kur folin për lojtorin më të mirë të botës e kanë Halandin Mbappé na përgoj mirë po un pyu tham që vini Junior, se nuk është rastësi që ka dhënë hetrik këtë ndeshje, që dy tre sezonat e fundit është dëshmuar është një ndër lojtarët të mirë të botës, shumë lehtë me disa trofe, me disa performanca të tilla në të ardhmen, me qenë të qenë në top 3-she, do të tani ditë me konkurruar për top të ardhmë Vinicius Junior. Ku t'ja ka marrë mënia që Real Madridi t'u e marr Hazardin, ka menduar që është t'u e marr zëvendësuesin e Ronaldos, po në fakt e ka pas në ekip gjatë tërë kësaj kohe zëvendësuesin e Ronaldos. Lojtar me tipare, një sulmuesi të pandalshëm, i shpejt, driblues, ka filluar edhe goditjet, domethënë më pas precize. Real Madridi e fiton Superkupën e Spanjës, titulli i parë për këtë vit për Real Madridin. Tash shohim a arrin me marrë edhe titujt e tjerë. Xavi ato pas probleme me Barcelonën kohëve fundit, nuk janë të dëshmu pak në deri më të sikur të shtojnë denj për Real Madridin. Real Madridi është kryekom për një Barcelonën momentalisht, po si dihet gjërat mund të ndryshojnë. Ekipi im fam keç që thjesht është United ka kundër Tottenham, një ndeshje shumë interesante. Ka fillu mirë United, hojlon që golin e titët dytë në Premier League, shpresojmë që ka shumë për dhënë, ashtu si që shpresojmë për Rashford, me një asist nga hojlon, shënon, presoj që edhe aj, kur do herë e gjenë atë formën e ma hershme që e ka pas, nga ka shgënyu shumë. Rashford është një ndërshgënyimit të mdoja këtë sezon, ka shënu për 2 me një, po tash dalim të pjesa që gjithë le poshtë United është mbrojtja. Kështu, Ten Hag ka pas disa vantaj shumë të madhë ose një fatkeqësi që lojtar kyç janë lëndu. Një prej tyre është Lisandro Martinez. Jam shumë i sigurt që nëse Lisandro Martinez nuk do të ishte lëndu, shumë më mirë kishte më performuar mbrojtja e United, edhe të paktën do të ishim më mirë kategori me pik ose në Champions. Në krosime jemi tepër dopt gjithashtu mes fush, Kobe Mainu, shumë lojtar i mirë, koma është i ri, nuk mund të më prit gjithçka Betina. Eriksen nuk e markon, e lën me vrapu edhe ai shënon. Ç'ky janë problemi që që, që që, sa vjet, sikur me me këto Eriksen nuk është lojtar defanziv, nuk mundesh me mja dhonë përgjetsin për mbrojtjen i lojtari si Eriksen, a është lojtar kreativ, nuk e ka instiktin për mi parashiku këto pasime, këto vrapimit lojtarve kundërshtar 2 me 2 kjo loj, mundësit për top ka që bëdukën shumë zbeta. Qa ka ndodhë tjetër, De Brojna është rikëthy për Manchester City, një lajmi keqë për neve, po e vërteta është De Brojna është me sfushori maj mirë në mbot, për momentin, po vret, me ndy ndeshit e para, një gol, dy asista, City i ka mungu shumë, City nuk ka qenë formën matë mirë të mundshme, Haaland gjithashtu kur të rikëthejet ka fundja si pas disa reportimëve, besoj që City si ka muri këthu me njëherë në një konkurent, ose për vendin e parë, ose ka me qenë aty në garën për titull. Edhe tashqyqojmë, pas rikthimi të debrojne, apo mundët Manchester City mi mbrojt të re titullit e vitit kalun. Unë zbesoj që ka me marë sërish tripletën si vjetë nëse e merë Betëm. A pet Premier League, besoj që o ma e mund me se se në Champions League. Champions League, Bayern i po duket, te për i fuqishëm, Real Madrid i gjithashtu. Ka që ishte për këtë episod, e di që ka qenë një episod në pak ma i let. A ku marru në esen, fut janë komente, diçka që kini qef me diskutu, në është alla për futbumin e radhës, diçka që ka e kam nërmend, nëse s'haroj është me pa derbin, tirana, partizani, ku nëse s'ka boj ka me qenë shkurt, që e kam syni me pa edhe me fillu, me, me implementu edhe Super në Shqipëris, kam dëshirë edhe me fillu atje me pa, po, do më thamë futbolin, më janis me shiku e di që ka shumë cilësi edhe në Shqipëri. Kjo e i fundit këtë kanal të Medium nga java të gjitha episodit e reja do tjenë të kanali Footboom. Keni me pos linku në description, falendirit shumë për këtë mbështetje, futja subscribe të këtë kanal që i interesuna për futbol të kanali ri Footboom, edhe shihemi episodin e radhës. Kaloni të të